Doj nga pjesë rëkonice. Po dalë unë e në komë, edhe po dalë atje në Mitrovic. Shumë shpejt jem dojnë. Trup. Po e dojnë shpejt që sa vjetë pa kërku lirin, tu kanë dojnë që i kif, lotrat. Edhe, thashtë e po du mja morën, thashtë si të shënë, a i kanë tja marë telefonin të thiri njerin tema, plin. Kur ishin konë tre vetë para një dejre, edhe realisht njoni ishko pëllic. Tupi do anë ishin konë mutën të treqani. Edhe pi afru e në anë edhe sim ka po, po halo si që zhu flet a rejsti, apo njim. Po ka e dit që e mikune. Edhe ta shpitha ma ban që telefoni minut, edhe më po me lëq. Tha prit tha ty po të një tha që shek jemnin, veç ja kum fut shpejt, është drena bozi, apo njim. Shpejt ja kum fut. Tha është kush, tha është drena bozi. Tha e që apo njim kësajt, rullojnë muzikë, esh ka, tha është pas napi, pak jemi in, sa qërë sa kak. Është u shetit, u vladit. Ku e loj, tha unë jam polic. U pat jenë gjim. Tha unë jam polic. Ishti një dure në shok laskuci. Veç ju kum afru pak ma ngatë. Tha shurna, ti polica? Tha pu, tha shun jam sa kak, nuk jam pronë tonë në shëq. Edhe jem shdjerë këte poshtë, me moje të synit e kjusha apo më flugët për masa, për nin. Të mu flugë, e anke një rej të furt, që jasë revullin se kshalom e nëzirë.